Për më shumë se një orë e 30 minuta, Kryeministri Edi Rama dhe Kryetari Opozitës Lulzim Basha u përplasën dhe debatuan në kuvend, duke nisur nga kriza energjetike, situata ekonomike, Komisioni Hetimor Begeti dhe inceneratorët, por edhe mbi zhvillimet brenda Partisë Demokratike. Lulzim Basha akuzoi qeverinë se e ka zhytur vendin në varfëri për shkak të korrupsionit dhe keqeverisjes, ndërsa paralajmëroi padi për tenderat në sistemin energjetik. Vetëm në muajt e fundit, tha ai, janë më shumë se 10 milion euro tendera korruptiv për blerje energjie. Vetëm midis shtatorit dhe tetorit i kanë krijuar qytetarëve shqiptar një dëm ekonomik prej afro 40 milion euro. Ne do të depozitojmë nesër kallëzimin penal. Ai akuzoi Ramën se ka marrë peng drejtsinë. Keni kapur për bishti drejtuesit e drejtësisë re. I bëtë rezil ambasadorët e partnerëve tanë strategjik duke shkuar javë për javë, duke thënë veproni, veproni, veproni. Sa dalin ata nga dera, kërcasin telefonat, mbushen sarajet edhe zyrat e tua me prokuror që të vinë natën, që mos shkarkohen nga vetingu. Por Kryeministri Edi Rama ishte i bindur kur tha se nuk do të ketë rritje të çmimit të energjisë elektrike, ndërsa i kërkoi opozitës që të heshtë të paktën për këtë çështje, duke i përmendur problemet që sipas tij kishte ky sektor në kohën e qeverisjes demokrate. Energjinë që çfarëdo që të bëjmë ne, ma besoni këtë gjë. Juve duhet t'ja vini vetes një moratorium heshtje. Kryeministri tha se institucionet ndërkombëtare e certifikojnë stabilitetin ekonomik. Në këtë pikë ai tha se jo vetëm që nuk do t'ul shpenzimet për investime, por njoftoi se brenda një viti Shqipëria do të dërgojë satelit në orbit. Në vitin tjetër, satelit, Albania 1, Albania 2, në orbit. Seanca nisi e tensionuar dhe kryetari Partisë Demokratike Lulzim Basha reagoi ashpër ndaj deputetit socialist Eduard Shalsi. Ky moment u përdor nga kryeministri për të ironizuar debatin brenda Partisë Demokratike. Mos imito atët foltores dhe sa më shumë klith si e i foltores, aq më shumë dukesh personazhi i qajtorës. Por Lulzim Basha qartu paraqit në këtë seancë i zhveshur nga komplekset, duke dhënë një mesazh të prerë për Edi Ramën, por indirekt dhe për ish liderin e tij Sali Berishën. Për mirë që i ndiqke ngjarjet brenda familjes tonë politike me kaq këshëri, mëso, sepse as ty, as kënd tjetër që ka bërë hesap të vendos interesat personale mbi interesat e shqiptarëve, nuk i pret në një fund i ndryshëm nga ai që i rezervon çdo shoqëri dhe çdo komp që ka vendosur të ecë përpara. Lulzim Basha nuk nguroi të përmend me emra ato që i quan oligark dhe klient të Ramës. Një nga njëti marron. Pse të ra heshti aty mbledhjen e kaluar kur të thanë që 30% e karburantit futet kontraband? Ti them unë, të mori baca çet ty. Zamirit mori për tunelin e Llogaras. E di gjithë Shqipëria që këto janë gjoba, Lulzim. Nuk është se nuk e di Shqipëria. Këto janë gjoba. Kuvendi voton komisionet hetimore parlamentare të kërkuara nga opozita, Kryeministri Edi Rama dhe argumentet pse socialistët nuk e pranojnë hetimin për çështjen Begeti, ndërsa i quajti të turpshme faktin pse Partia Demokratike rreshtohet në krah të tij. Ky personi që juve keni dalë tashti dhe keni thyer në heroin tuaj, është në kërkim nga drejtësia shqiptare. Keni qartë apo s'e keni qartë? Por edhe në këtë pikë Rama e mori përgjigjen e kreut të opozitës. Arrestoi Beketin. Por nga ana tjetër, ti je i dënuar. Ja ku është vendimi. Ky është vendimi që ky thot nuk ekziston. Bashkë me interesat 120 milion euro. Në parlament Lulzim Basha kishte edhe një thirrje për sistemin e drejtësisë. Zonja dhe zotërit gjyqësorit u bë kohë që shqiptarët po ju presin. Mos lejoni që mos veprimi dhe vonesa juaj të bëhet penguese thelbësore për demokracinë dhe për interesat e qytetarëve tanë.